Ta bëdhe tjetra, na po mjaftoj. Ska gjilore se... Ikë se ndani surpriza të bukra. Qa thume, qa thu? Qa thume, hajde me një moj marën pun. Surpriza e Lalit. Mutëm për surpriz. Ose marë. Pa! Nga drita e ja. Pa! Futa që? Qa do të kushka i? Futa ta jo gode ujtë. Ma ato frangispermu, që mba se... Bërlali omletë në surpriz. Qartë qili është. Po zëri këti? Ma shpërdu? Zëri këti. Që ka pasirë me këmë një arruva? Wow. Ashtë grupë? Jo, bukar. Duka si dy njerës. Kam vend për këtë tjetërën. Ka që. Se e bëjmë vona të mbasë të edhim sa në zjarë atja. Ta shimon një gjyrë, okej. Doj që sëtë këna përvëllojnë, që e pa, ba, ba, ba. Që e pa? Në mërë. Sesha ba. Nafta. Gjës nafta dhe salakse dhe duar arts. Unë vdes me gatuar, mi marrë unë shpik time, unë jetoja vetëm dhe gatuja gjithë kohës. Knoqesha të tek pulo, bojshë që me supra, gjellera, gjellera, se kështu së në përqenë me bukëshu. Antistres, e kam da. Vusë sakën nga bukër, antistres është. Në dhe më ndoshë, s'kam shumë vite që kam suar, të mam, të mam që të gjërat. Unë dy vje kam një vite që... S'kam ditë fare. Fare, fare, kam su nga YouTube-i. Edhe është, edhe me dhonë me i qikë. Shumë pakam. Kërë fillovat bashketoja... Se gjithë gjëra tem, se dhja tek tuk... Pa, pa, di për... Gjëra, pa... Unë s'dhja si gjëmë qili... Mi të për shumë ka vite që i di. Qili, unë s'dhja bërë zjë. Ka, po shumë, ka 8 vjetë. Nuk dhja asë zjë.
Ti mësova të gjitha. Shumë. Dhe mësoshme? Shiko ku kalon. Kjo shumë rëndësishme për një femër, që ku merr përgjegjësit. Patjetër. Aty pastaj fillon edhe përgjegjësit tamam ti tregosh. Të dhonë deri vonë kam qenë rahat me mamën, me tatë, mamën të gjitha. Po edhe unë. Mami, babi, gjyshja. Plus profesioni jonë që ne që i klasume. Po, edhe kemi qenë rrugë vetër kohën për koncertet e për gjerë. Kush e ka pas mene me mësu me gatu? Po. Qili të tëpi këto specat i ke shumë gati për ti. Ti qizë vezët? Sa duen? Vezët, po. Ha? Sa vezuen? Po. Jam letë nuk delë, për e bëjmë, për e bëjmë nga një, për e bëjmë këshonë si, si bukë në panine. U bë kjo jotja, për ta shotim ishë, dhe është ta mamë, bro, sa. Po, ta mamë duhet jetë të sërë. Po, kape e qikët është bërkore ta mamë, a e të qikët do të avëm qikë poshtë. Pike. Një, ka nevoj poshtë të zbëm. Oke. Kaloj, më të gjënë sëtë. Kute i qikë njëra të që ndoli mua? Jo, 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 si pra sajtë. Kume? Ngri edhe njerë, hiqë atë. Kape me dy gjëra, së është shumë e dretë. Ka gjë. Hiqë ato tavat. Këndes do digjë, është, ha? Hiqë ato tavat. Dhe tri fikës të ka jo që ta të shërë të mamë. Mje, vuri të sipër, se ato dretë, ha? Të, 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 pritor ti mret. Prit. Amela.